Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Dashi, mund të përdorni atmosferën e ngrohtë që ekziston sot për të kaluar një kohë sa më të bukur me personin e zemrës. Mund të diskutoni për të gjitha problemet. Demi, nëse doni që të çoni shpirtin binjak në një vend të bukur, sot është dita perfekte. Nuk ka për të qenë një nga takimet më romantike, megjithatë do të mbulohet plot mister. Binjakët, mund ta përdorni energjinë e ditës së sotme për të sjellë pak ndryshim në marrëdhënien tuaj në çift. Lejoni që përgjigjet ju tregojnë rrugën dhe tregoni vëmendje ndaj ëndrave. Kanë diçka të rëndësishme për t'ju treguar. Gaforia, mund t'ju duket sikur njerëzit janë bërë të çuditshëm ditët e fundit. Nëse personi i zemrës sugjeron një ide me më shumë mundësi, keni për t'u larguar dhe kësaj herë shumë larg, duhet që të vendosni prioritete. Luani, energjia e planeteve po ju shtyn që të kërkoni më shumë nga jeta. Sot do të preferoni që të uleni së bashku me personin e zemrës që të diskutoni për njëri tjetrin, si dhe për aspektet mistike të dashurisë së vërtet. Virgjëresha, do të keni dëshirën për të ndryshuar. Në fakt e keni kërkuar prej kohësh këtë gjë. Një person i veçantë ka për të ardhur si engjëll tek ju. Peshorja, është shumë e rëndësishme që të pranoni dhe të kuptoni disa çështje shumë të rëndësishme. Disa gjëra duhen ngëlltitur siç janë. Megjithatë, mos u shqetësoni. Me pak filozofi pozitive, gjërat mund të ecin përpara. Akrepi, dëshironi që të bisedoni për shumë gjëra. Megjithatë, duhet të kuptoni se kur duhet të ndaloni së bëri këtë gjë. Duhet të ecni me rrjedhën dhe të prodhoni gjëra që në fund kanë një rezultat. Shigjetari, do të keni ide të reja sa i përket marrëdhënies në çift. Keni disa planete të rëndësishme për të ndryshuar rënjësisht atë. Për të arritur maksimumin, gjërat duhet të rrjedhin sa më natyrshëm. Britsjapi, do t'i bëni vetes një nder të madh nëse të paktën për një herë në jetë do të arrini të merrni një këshill. Jeni njerëz shumë të mirë, por asnjëherë kur dikush guxon t'ju sugjerojë një gjë. Ujori, sot do të ndryshoni mënyrën e të besuarit në lidhjen aktuale. Janë disa gjëra që duhet të ndryshoni, por mbi të gjitha është sjellja juaj. Do të përfitoni sapo të hapeni mbi këto besime. Bota juaj ka për të zgjeruar ndjeshëm. Peshqit, do të flisni me disa persona për mënyrën se si mund të ndihmoni në lidhjen tuaj që të funksionojë sa më mirë. Do të kaloni së bashku me personin e zemrës në një aktivitet të përbashkët. Në këtë mënyrë do të rritet besimi tek njëri tjetri.